Gjatë leximit të surës El Felak, ne i lutemi Allahu të lartësuar që të na mbrojë nga smirziu kur smiran. Dhe smirziu përfshin edhe atë që ham sysh. Në një hadith të saktë përmendet se Amr ibn Rabia shikon Sahel ibn Hunejfin duke u larë. Edhe thot, bë një përshkrim, admirues, thot, ma rëjtu keljom, wala gjilde mu khabbaetin, nuk kam parë si sot. Edhe Sahel i blokohet moment, nuk e ngrinë të do të kokën. Shkojnë të këjdërguar e Allahot Muhammed a.s. i tregojnë gjendjen e tij dhe i thonë nuk e ngrej dot kokën. Profeti sallallahu alajhi wasallam thirri Amirin edhe i tha ala ma yaqtulu ahadukum akha, përse ndonjëri prej jush e vret vllajin e tij. Hella barrakt, pse nuk the te barakallah kur pe diçka që të pëlqente? Pse nuk thejë të barek Allah? Pse nuk përmende Allahun? Pse nuk lutë për bereqet? Pastaj, kështu që kur shikojmë tek vllai musliman, tek pasuria e tij, familje e tij, shikojmë fëmijët e tij, vërejmë diçka që na pëlqen, duhet të themi të barek Allah. Ose mund të themi masha Allah. Te barek Allah. Në surën Kahf, masha Allah, la quwwata illa billah. Shuftuat në surën El Kahf. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam i dha urdhër Amirit që të lante fytyrën, duart, bryllat, gjunjët dhe këmbët. Amir i lau gjitha, edhe gjithashtu dhe pjesën e brendshme të izarit të fustanellës së tij. Amir i lau gjitha këto, dhe mori ujin, kuptohet që i lau në një enë, e morën ujin dhe ja hodhën Sahlit, edhe u shërua e filloi të ecte me njerëzit. Ky hadith të regon se syri është hak, dhe ka njerëz që hanë mësysh. E dyta, hadithi të regon se kur shikon çfarë duhet bërë që të mos e hash tjetri mësysh, apo pasurinë e tij, ose fëmijën e tij, ose gruaja të mos marrë mësysh një grua tjetër, çfarë duhet bëj? Të thot te barekallah. Përmend Allahun, te barekallah, hella barakt. Prandaj përmendet në një hadith tjetër se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë idha ra'a ahadukum min nafsihi ma yu'jibuhu aw malihi falyubarrik alayhi fa in al-'ayn haqq. Kur shoh ndonjëri prej jush vetvete ose ke pasuria diçka që i pëlqen, le të lutet për bereqet. Te barakallah. Sepse syri është hak. Pra kur vëren ke fëmija, kur vëren pasurin, e kështu me radhë, lutu për bereqet, se syri, si pas hadithit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është hak. Në qoftë se një person është marrë mësysh, është ngrënë mësysh, ka dy mënyra për kurimin e ti. E para, nëse një personin që e ka ngrënë mësysh, që e ka marrë mësysh, t'i kërkoj të marrë aptes, të laj këto gjymtyrë që përmendën hadith, ose thjesht marrë aptes, sepse në një transmitiv tjetër përmendën se profeti sallallahu alaihi wasallam tha, feljet e vodda, tha, let marrë aptes, syri është hak, let marrë aptes. Pra i kërkoj të marrë aptes. Në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë el ainu haq,
ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين وإذا استغسلتم فاغسلوا تطير حق dhe po të kishte diçka që do t'i paraprinte kaderit, pra që do ndodhte pa kader, do ishte syri. Nëse dikush ju kërkon që të laheni, lahuni. Ky hadith tregon se gjithçka ndodh me kader, me caktimin e Allahut. Përfshi këtu dhe syrin e keq. Dhe syri i keq, kur njeriu e prek syri i keq, kjo ndodh me kaderin e Allahut, se nuk kanë gjë që ndodh pa kader, pa caktimin e Allahut. Edhe dëmi i syrit bie me kader. Pra ndodh me kader. Pa, në fundin e hadithit përmendet dhe mënyra e kurimit, thot, në qovë se dikush ju kërkon që të laheni, laheni. Pra ndaj, nëse na kërkon një vla muslimon që të marim aptes, duhet marim aptes dhe t'japim ujin. Pavarësi se e kemi marrë në mësysh, apo nuk e kemi marrë në mësysh. Kjo që është e tjeder. Po na e kërkoj diçka tjil, nuk ka pse të ndihemi ngusht apo keq. Ti marrë më në aptesit, edhe marroj muhabeti. Atëherë njëra nga mënyrat e kurimit është me i kërkuar personit që të ka marrë mësysh, nëse e njeh atë, të marrë aptes, të marrësh ujin e aptesit, edhe t'ja hedhësh vetes, apo merret uji i aptesit dhe i hidhet personit që është marrë mësysh. Por në qofë se nuk e njeh personit që të ka marrë mësysh, atëherë do bësh rukje. Andaj, përmendet në hadith, në hadithin e Ebi Hurejras, radhiyallahu anhu, se Gjibrili ka shkuar ke Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë, ja Muhammed, ishte kejta, Bismillahi arqik, min kulli shein ju adhik, o min sharri kulli nefsin, au ajinin hasidin, Allahu jeshfik. Tha o Muhammed, je i smur, edhe pastaj bëri këtë rukje, në tha, Bismillahi arqik, me emin Allahu të bëj rukje. Min kulli shein ju adhik, të të shëroj Allahu prej çdo gjëje që të mundon. O min sharri kulli nefsin, dhe të ruaj nga sherri i çdo nefsi. Fjala nefs, ose bën fjalë për njeriun, ose bën fjalë për syrin e keq. Sepse thuhet në një shprehje arabe, fulanu nefus, bimana ennehu yusibu bi ayni. Filani merr mësysh. Fjala nefs në gjuhën arabe përdoret dhe për atë që merr mësysh. Kjo që min sharri kulli nefsin, nga sherri çdo nefsi, çdo shpirti që merr mësysh. Au aynin hasidin. Ose syri smirues, smirzi, Allahu jeshik, Allahu të shroft. Në hadithin tjetër, hadithin e Aishës, përmendet se Gjibrili a.s. ka shkuar ke profetis sallallahu a.s. dhe ka thënë, Bismillahi jubrik, min kullidain jeshfik, o min shërri kulli ajinin, o min shërri hasedin dhe hasede, o min shërri kulli di ajinin. Me emin e Allahut, Allahut shëroft. Nga çdo smundje të shëroft. Të ruajt Allahu nga sherri i smirzijut kur smiron, dhe nga sherri i çdo qenje që ka sy të keq. Çdo qenje që ka sy të keq. Syri është hak, kështu është përmendur në disa hadithe. Kjo është një e vërtet. Dhe syri mund të qoj burin, thot një hadithi profetit, në varë dhe deve në tengjere. Pra njëriu mund të vdes për shkak syrit keq. Dhe deveja mund bjerë në tengjere. Më dhënë there deveja dhe shkon tengjere, së mundet për shkak të syrit keq. Dhe edhe nga jeta e përditshme njerëzve ka shembuj të shumë. Ka njërës që marrën mësysh. Ka njërës që e kuptojnë edhe vetë se marrën mësysh. Po qëfar duhet bëjë njëri që marrë mësysh? Nuk duhet ta lëshoj nga goja fjallën Masha Allah, la kuvvete illa billah. Ose Masha Allah te barek Allah. Ose fjallën te barek Allah. Këto fjallë duhet i rjedhin vazhdimish nga goja, sa herë që shehë. Dikë i përqenë diçka ke dikush,
Në këtë mënyrë ka me e kuruar, ka me e qiru Allahu, ka me rujtë Allahu lartuar prej këtij problemi të madh. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith: Ektharu men jemutu min ummeti ba'da qada illahi wa qadarihi min al-ayn. Shumica atyre që vdesin nga ummeti im pas caktimit të Allahut të lartësuar, vdesin nga syri i keq. Do kjo kuptojmë se shumica e smundjeve shkaktohen nga syri i keq. Dhe shumica njerëzve që vdesin, vdesin për shkak të smundjeve apo problemeve që kanë ardhur nga syri i keq. Përpara thuhej kështu në vendin tonë. Kështu ka treguar njëri. Sigur të betohesh se shumica atyre që janë 2/3 atyre që janë varreza kanë shkuar për shkak syrit të keq, thotë, beja nuk del kot. Nuk është gabim. Fa kjo përputhet edhe me hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, siç u përmend edhe pak më përpara. Elus Allahun subhanahu wa taala që të na ruaj nga të këqijat. Po në qofë se njëri u bëndhikën e mëgjesë dhe të mbrëmjes, i vëmençëm, Allahu lartësuar e ruan prej sherrit të syrit të keq. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.